Dindon! Dindon! Kështu një prind me djalën e tij çdo ditë në manastir ballafaqohet me qytetarët, të cilët shëtisin nëpër vendin e caktuar për biçikleta. A konesi serioze nikur nuk e mësoi të trëgnin, dobro? Në çka ti vikash Dindon, që ti Dindon nëse të trëgnin neko, ne asë nas me David i kasitë se nas mi pata për lojë. Në manastir nuk ka asnjë pistë për biçikleta në rrugë. Nga iniciativa manastiri me biçikleta, thonë se disa herë kanë kërkuar nga komuna e manastirit që të formojnë zona për ciklist. Prej atje, kanë marrë përgjigje se ligjet nuk lejojnë një gjë të tillë. Tani ata kanë ngritur iniciativë për ndryshimin e ligjit. Предложив ме да бидат намалени значи димензиите за автомобилските ленти, при тоа на таа на сметка на тоа да се добие некој дел од коловозот каде што ќе може да се оформи една велосипедска патека. Nga komuna e manastirit për televizionin 21, thonë se janë duke punuar për të gjetur zgjidhje për këtë problem dhe se së shpejti do të ndërmerren masa për këtë gjë. Gjatë 12 viteve të kaluara, disa herë janë premtuar shtigje për ciklistët, por deri tani nuk është rregulluar kjo çështje. Në fushatën e fundit parazgjedhore, kryetaria aktuale e manastirit, Natasha Petrovska, me biçikletën e saj ju bashkangjet ciklistëve dhe ju premtoi se manastiri do të ketë shteg për biçikleta. Со зголемувањето на PM10 се сички дека го битолчани ќе почнат да се гушат во загадениот воздух, тогаш сите полека се враќаат на велосипедите. Експертите тврдат дека местоположбата на битола како да е нарачана за велосипеди, но сепак градот под Пелистер нема ниту една велосипедска патека. Та дънат е цилати мори телевизионни 21 нга сектори по пункт дë бренчме на манастер, thonë се gjatë vitit të kaluar, qyteti i manastirit renditej si i pari në listë ku pjesëmarrës në aksidente ishin ciklistët. Gjithsej 35 persona janë lënduar gjatë vitit të kaluar, prej të cilëve 13 ciklistë kanë pasur lëndime më të rënda trupore, ndërsa 22 ciklistë kanë marrë lëndime më të lehta trupore.